Serbët kanë vendosur t'i braktisin institucionet e Kosovës në shenjë proteste për vendimin e qeverisë për targat dhe largimin nga puna të një prej drejtuesve të policisë në Mitrovicën e Veriut. Vendimi u mor pas një mbledhje që mbajtën në Zveçanë të thirrur nga lista serbe. I pari ishte Goran Rakić, që dha dorëheqje nga posti i ministrit duke pasuar nga Igor Simić, që njoftoi për largimin e deputetëve nga kuvendi, gjyqtarëve, kryetarët e katër komunave veriore dhe punonjësve të policisë. Komandantët serb të stacioneve policore në Veri hoqën uniformat në mënyrë demonstrative në pranë të medjave, ndonse disa prej tyre vazhdonin timbanin akoma në brez armët. Kreu i listës serbe Goran Rakić tha se nuk kthehen në institucione, po u formuar asociacioni i komunave me shumicë serbe dhe tërheqjen e vendimit për targat nga qeveria e Kosovës. Da se vrati. Kjo do të thotë konkretisht derisa të tërheqin vendimet e njëanshme dhe të kundraligjshme për riregjistrimin, derisa të formojnë asociacionin e komunave serbe në përputhje me marrëveshjen e parë dhe të gjitha marrëveshjet e tjera të lidhura me këtë çështje. Lista serbe ka paraemëruar se të dielën do të ketë protesta në Veri të Mitrovicës.